Një figurë originale dhe ndërlikuar që spikat në letërsinë tonë është padyshim ajo arbreshit Zef Serembe. 120 vjetori i vdekjes së tij kujtohet nga Biblioteka Kombëtare përmes një ekspozite. Shefja e sektorit të albanologjisë, Alda Biçoku, thotë se tashmë është kthyer në traditë rikthimi në memorie për figurat e shquara. Tani dihet që Zef Serembe është një poet lirik ndër më të shquarit, arbresh shqiptar, do themi, ndër më të mirë të letërsisë shqipe, paktën të para periudhës paramoderne. Poezitë e tij ka një karakter melankolik, të trisht, por kemi edhe disa prej tyre më frymë patriotike. Mund të përmend tu poezinë mbi Ali Pashë Pelenën apo Dora Distria. Këngësore prezantohen vepra origjinale, botime të ndryshme, periodik dhe studime rreth Serembes. Kjo është një vepër origjinal, një botim i në Buenos Aires në vitin 1897. Pra kemi që nga veprat e kohës të 1800-s. Po. Dhe vim në botim. Dhe pastaj në vepër Lindja, domethënë në vepra serioze, në veprat e përkthime të shumta të veprave të tij, kemi edhe botime javë zonjës, është një botim i Romës, kushtuar Elena Gjikës, vepër e Serembes. Është edhe poezia italiane, është e vitit 1883. Për Zef Serembe. Lexuesit këtë formë prezantimi e shohin si një domosdoshmëri për transmetimin e vlerave tek brezi i ri. Të njëjtën edhe të rit tan me këto figura. Dhe nga njëra anë ju studioni këtu në sallë dhe është ekspozita. Si e shikon? Shumë e bukur. Më ka pëlqyer jashtëmase, një poet shumë i mirë arbresh. Poezia e tij shquhet për melankolizëm dhe lirizëm, por në poezinë vrull të Zef Serembes pasqyrohet fati i arbreshëve. Zef Serembe krijoi poezinë lirike moderne arbrore, duke u mbështetur në traditë. Ai shënon hapin e parë që la arbërinë e motit të madh dhe ju kthye Shqipërisë së moteve të reja me mall përmes vargjeve të tij. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.